Një tjetër autogol që në përllogaritjen time është edhe më i rëndësishmi në këtë dy luftim, pra ndërmjet këtyre vendeve, është bllokada e ngushtisë së Hormuzit që autoriteti iranian dhe ushtria iraniane realizuan, po vetëm për anijet e aleatëve amerikanë dhe për anijet kineze, ruse apo aleatët iranian u lejuan, ndërkohë që Amerika priti pikërisht këtë lëvizje për të bërë një blokadë totale. Duke patur informacione sigurisht që infrastruktura depozituese e naftës ka me kapacitet të vogël në hapësirë në kohë. Kështu që Irani gjithashtu në ofertën e saj për arritjen e një marrëveshje gjithëpërfshirëse, kërkon që kjo të ndahet në disa faza. Pra, e para është hapja menjëhershme e ngushtisës së Hormuzit pikërisht për atë që shpreha pak më parë, dhe përfshihet për herë të parë në diskutim përfshihet edhe pasurimi uraniumi i pasuruar deri tashmë, si është një sasi goxha e madhe që ndodhet brenda territorit iranian, dhe ata janë të gatshëm që këtë uranium të pasuruar ta kalojnë, pra ta transferojnë në një vend të tretë, është përmendur si Rusia apo Kina, pra si aleatët e Iranit, të cilët menjëherë Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk e kanë pranuar një ofertë të tillë. Dhe ky uranium, nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës në një moment të dytë dalin nga kjo marrëveshje e paqes, uraniumi të rikthehet edhe menjëherë në Iran. Kështu që kjo ofertë e Iranit nuk është pranuar